E, më kanë thonë që këtu të gëzoja bëjnë pica të mira. Po hajde ti provoj mirë. Hajde futemi. Si jemi? Përshëndetje, si kalon? E mendove porosin? Po, një picë diavola dhe gotë verë të bardhë. Patjetër. Patjetër. E, shumë bukur këtu zemër, ha? Rahat, qetësi, freski. Pica? Edhe korrekt. Shumë shpejt. Shumë shpejt, ha? E paska qa, për zotin, i paska qa. Bëf mirë. Paska qa, faleminderit. I paska qa. Mosha tiga, të keqe, të keqe, e që të knaqe. Ali, po do mi shpjegosh pak këto të lutem se s'kam hongër nga herë nga këto, se isha përgatit vetëm për picë. Si marr veshun se çfarë janë këto. Patjetër djali. Salata Cezar mix crudo. Ka scampi, ka kakalec tigër edhe carpaccio oktapodi. Karameli me kakalec avokado. Karamelet janë mbushur me spinaq ricotta dhe ravioli e mbushur me kakalec. Tashmë, për të gjithë ju në pamundësi për të ardhur këtu tek DZ-ja, kemi numrin ton të telefonit në Instagram, shërbejmë dhe delivery ose mund na gjeni edhe në platformën Wolt. DZ ka menduar dhe për rehatinë e fëmijëve tuaj. Vim dhe me shërbimin Kids Zone. Kameraman, ullim dhe një sy ambientit, lutem. Tek ne do të gjeni më shumë se thjesht një restorant. Do të gjeni një vend ku krijohen kujtime të bukura familjare. Ju mirëpresim.